Mirë se ke ardhë, mirë se keni ardhë në ftesën kur Zoti na fton secilin për nesh çdo javë që ta takojmë edhe që të rrim bashkë me të dhe që të marrim trupin e gjakun e Zotit, dhurata më e madhe për çdo besimtar ortodoks, dhuratën që Zoti i jep çdo besimtar e ditën e diel. Në ungjillin e sotshëm, për ato që ishin pak më herët në kishë, tregon Zoti kur po fliste me njerëzit, po predikonte me njerëzit në një fshat aty afër. Dhe tërkërmosur thotë ungjilli, por me të vërtet ishte lebroza. Ishte një smundje shumë e rrezikshme për atë kohë, edhe njerëzit rrinin në vete, edhe nuk afronte kërkush me ta sepse merrshin smundjen. E njëjta situatë mund të kemi edhe ne sot që mund të jetë virusi i famshëm që don Zoti po kalon ditë a ditë. Edhe Zoti bashkë me apostët ishte aty afër dhe të 10 lebrozët kërkojnë mbështetje, kërkojnë forcën e Zotit dhe thotë mjeshtër, na mëshirona për dhe. Edhe Zoti përgjigjet, shkoni thotë te kryepriftrinjt dhe tregoni atyre se si jeni edhe do të shëroni vetë. Edhe ikun ato. Por pas disa kohëve vjen vetëm një person edhe lavdëron Perëndin që u shërua. Edhe Jezu Krishti thotë, po mirë, okay, u shëruat, a ishte 10 ju? Po thotë, po tjerët nuk erdhin. Ku janë, thot, ato tjertë? Ato ikën, thot, vetëm unë ardhëm e lavdëru Perëndin. Vlezë e motra, trinit e reja, a shumë e thjesht që ta kërkojmë Zotin, po është shumë e vështirë që kur Zotin e na bën mrekulli në familje tona, në jetën tonë të përditshme, ne e harrojmë atë. Ashtu edhe lebrozët që ishin në vete, ato që rrinin në vetës, sepse ishin shumë të smurë, ikën dhe u shëruan nga përdëdhimi, nga mëshira që kishte Zoti. Edhe nga bekimi i Zotit, por vetëm njëri lavdëroi Perëndin. Keni parasysh jetën tonë të përditshme sa mrekulli na bën Zoti, sepse në disa raste ne themi që e keqja e mund të mirën, po jo. Bekimi, dashuria e Zotit është i mirë edhe mund të keqen. Shihni mrekullitë që bën Zoti në jetën tonë të përditshme. Shihni sa të mirë Zoti na jep jetën tonë të përditshme. Shihni sa të bukur na jep Zoti jetën tonë të përditshme. Sepse nëse jemi me Zotin, kush mund të jetë kundër nesh? Por ne kemi jemi qenje njerëzore, jemi mëkatar, bëjmë mëkate çdo herë, çdo ditë, çdo moment, dhe ne e harrojmë Zotin. Në disa raste kemi kthyer Zotin si plotësim dëshirash, si ato fëmijët e vegjël që kanë nevojë për dhuratat e krishtinjeve, edhe i lutën vetëm për krishtinje, për vitin e ri, për dhurata, prindve. Kështu e kemi kthyer edhe ne Zotin. Në momentin që ne kemi nevojë, ne kërkojmë Zotin. Po momentin që ne nuk kemi nevojë, jemi shëruar, jemi të fortë, jemi të fortë nga ana shpirtërore, nga ana materiale. Ne nuk e kërkojmë Zotin, ne e harrojmë Zotin. Ashtu bën edhe lebrozët sot. Ato ishin smur, botë që ishin vetë, nuk rrinte kush me ta. Edhe dita ditës do vdisnin ato, se ishte shmundje e pashërueshme. Edhe Zoti i përdhën, i mëshiron, i fal mëkatet, edhe përsëri vetëm njëri kthehet dhe lavdëron Perëndin. Shihni çfarë problemi kemi edhe ne sot me besimtarët në kishat tona. Një sëmundje e vogël ndodhi në gjithë planetin. Me mijëra miliona njerëz kanë dhënë jetën, edhe në kishën tonë ortodokse të Shkodrës. Shumë besimtarë kanë ruajtur. Si çfarë frikë ka njerëzimi sot? Është një tmerr i vërtet. Nuk janë më besimtarë si kanë qenë më përpara. Vinë lavdërojnë Zotin. Po pse kur ishte koha që kishin shumë probleme, ku probleme, kisha ishte mushën edhe kohën e pandemisë, kishte shumë njerëz. Tani që shpëtuan nga virusi, tani harrojnë kishën, harrojnë Zotin, harrojnë trupin e gjakun e Zotit. S'ka më. Edhe mesazhi i Zotit është për çdo diel, hajdeni, afroni. Afroni që të merrni trupin e gjakun tim. Zoti ofrohet, mëshirohet, ofrohet për njerëzit. Ne me indiferentizmin ton, indiferentizmi është ajo që shkatron çanin njerëzor, jo vetëm kishën, por çanin njerëzor, ne harrojmë Zotin. Gjithmonë them, çdo javë që predikojmë kish, ne kemi besimtar që kalojnë nga kisha, nuk sjellin kokën nga kisha. Nuk bën një kryç, nuk hin të ndezin çejin në kish. Pastaj kur ka nevojë, kur është një fatkeqësi, kur është një smundje, një lëngat, e shqyen derën e kishës. Marrin edhe në telefon, hajde hapi derën se kam nevojë për mulut. Po ku ishe ti ditë e gjirë? Ku ishe? Kisha ishte hapë gjithë ditën, ku ishe ti? Pra momentin që ato ka nevojë, ato kthehen te Zoti. Por Zoti thash nuk është plotësim dëshirash. Zoti është universal për gjithë njerëzit. Ashtu si e duan Zotin, ashtu si e don ti Zotin, ashtu e don gjithë njerëzit Zotin. Ashtu që Zoti bën për mua, bën për gjithë botën, për gjithë njerëzimin. Por ne harrojmë se sa të mira Zoti na bën në jetën tonë. Edhe lebrozët e harruan se çfarë mrekullie bëri Zoti atyre. Po thanë, hajt, s'ka problem ta takojmë ditë tjetër.
ta varrimi ditë tjetër, ta flasim herë tjetër. Po po thyj përsëri smundja, çfarë do bëjmë? Do shkojmë të kërkojmë përsëri Zotit. Zot mfal. Ne e kemi ndosh shërimin vëllezën e motra, besimtar. Shërimi jonë është trupi dhe gjaku I Zotit. Shërimi jonë është pendimi. Shërimi jonë është çdo diel. Ushimi I bukur jonë e përditshme është lutja. Zoti na ka mësuar të lutemi. Nuk është celulari, celulari është rën, është gënjeshtër. Celulari jonë, komunikimi mi jonë me Zotin është lutja, vetëm lutja. E ne e kemi ndorë dhe trupin e gjakun e Zotit. Ne e marim çdo javë trupin e gjakun e Zotit. Ne e lutemi çdo moment, çdo sekund. E në qofë se ne, në jetën tonë, lutemi, atëherë kur s'kemi nevojë, ne kemi arritë qëllimin e Zotit. Duhet ta falenderojmë Zotin çdo moment jetës tonë. Edhe kur ngrihemi mëngjes, edhe kur ham, edhe kur pim, edhe kur flem, edhe kur ecim, edhe kur shkasim rrugë, edhe kur flasim. Sepse, në disa raste, si që vëreju në këtu në Shkodër, po dhe në Tirana, gjithku, ne kemi frikë të themi që jemi të kristian, jemi ortodoks, është turp, sepse nuk ka trendi sot t'i është besimtarë kishe, trendi është veshë shbukur, trendi është shkosh diskotek, trendi është të largohesh, nuk ka trendi t'i është besimtarë. Se në qose ke një shoqëri, kur nuk është e krishterë, kur si e afër, kur s'rin kishë të afër, në lutjet, në mëngjesorin, në mëmësorin, nuk është trendi. Trendi është që dalësht, dvishësht. Po ne kemi frikë, kemi problem të proklamojnë fejnë besimin tonë. Po unë jam ortodoks, jam I besimit ortodoks. Edhe shkoj çdo djelë në kishë. Pastaj pas djeles gjithkush ka obligimet e veta njëtë. Unë du t'ju lutësha me zemër, që mos e harroni asë një moment jetës tu I kishën. Sa më shumë që të afroni kishës, aq më tepër do të hapet zemra juaj. Sepse, si thotë edhe fort lumturia, kush Zoti është me ne, kush mund të jetë kundër nesh.